Kandidati i Partisë Socialiste për deputet në qarkun e Vlorës Vullnet Sinaj zhvilloi një takim në Vlorë me banorët që kanë prejardhjen e tyre nga gjormi i Bashkisë së Selenicës. Sinaj shoqëroi nga kryetari i Bashkisë së Selenicës Nertil Bellaj. Me gjormjotët në Vlorë, aty ku çdo herë të duket vetja si të ishe në labëri, takuam qytetarët e zonës nga ku dhe morën mbështetje të pa rezervë për rrugën që kemi përpara, rrugën e fitores së madhe, shpreh deputeti Vullnet Sinaj. Gjormi ka një histori që është të shkruar edhe drejt, po dhe në mënyrë të zhdrejt. Do ta marri të mandat kryeministri Rama dhe Partia Socialiste sepse ka bërë për Vlorën, ka bërë për lumin e Vlorës. Nuk kam lënë shtëpi pa hyrë, pa marrë pjesë në gëzime, në idhërimet tuaja, pa marrë pjesë në hallet tuaja dhe në hallet e çdo fshati. Dhe ajo që kërkoj nga ju është më jepni atë që më takon. Ju jeni forcë e madhe për mua. Atje ku banoni në lagjet tuaja, në pallatet tuaja, në zonën tuaj, të flisni me ata banorët e zonës që nuk më njohin dhe t'ju thoni. Në rast se doni një deputet dhe mbasi mbaron fushatën kthehet prap në fshat apo në lagje. Nëse doni një deputet që kur keni një hall ti trokisni, ai do t'ju përgjigjet. Do t'ja u zgjidh sa mundsi ka, por kur nuk do t'ju gënjej. Kur nuk do të thotë po, kur nuk e bën dot. Dhe kur nuk u thotë jo, kur një gjë e bën. Kryetari i Bashkisë së Selenicës Nertil Bellaj theksoi se qeveria në ndërtimin e Partisë Socialiste ka zhvilluar një sër investimesh të rëndësishme për gjormin, si dhe për lumin e Vlorës, mbështetje që do të vijojë. Labëria ka rastin të tregojë atë fizikrinë e saj. Ne dim tash problemin, mundin dhe sakrificën që bën një njeri. Sot Vlorës dhe lumit të Vlorës i ka ardhur mundësia që me një zgjedhje voton Partinë Socialiste numrin 5, voton dhe Vullnetin, kërkon llogari edhe në Gjorëm, kërkon llogari edhe në Vlorë. Kandidati i Partisë Socialiste për deputet në listën e hapur të qarkut të Vlorës Vullnet Sinaj e nisi ditën këtë të diel me një kafe me ish trajnerin e flamurtarit Eqerem Mushaj dhe drejtorin e teatrit të Vlorës Sokol Toto. Kënaqësi e veçantë kafja e mëngjesit me ish futbollistin dhe ish trajnerin e flamurtarit, legjendën Eqerem Mushaj, si dhe drejtorin e teatrit Petro Marko të Vlorës Sokol Toto, shprehet Sinaj në rrjetet sociale.